Ndodhemi në fakultetin e gjuve të huaja në Universitetin e Tiranës, ku së fundmi janë shtuar edhe 4 laborator të rinj dhe një qendër multifunksionale. Janë rreth 2000 studentë që përfitojnë nga infrastruktura e fakultetit të gjuve të huaja. Njëri nga laboratorët do t'i shërbej masterit të trajtimit automatik të gjuve, një master që është diplome përbashkët me Universitetin e Sorbonës Parinor, në cilit janë regjistruar 14 studentë shqiptarë dhe 18 studentë francezë. Një vit ata mund ta kryejnë tërësisht studentët tanë në Francë, por edhe studentët francezë mund të vinë në Tiranë. Këtu jemi në laboratorin e kërkimit shkencor, është një ambient ku vinë punojnë doktorantët që janë regjistruar në fakultetin e gjuve të huaja. Ka një tabelë interaktive e cila është e teknologjisë së fundit dhe që mundëson organizimin e ditëve studimore të doktoratës me student të huaj, me pedagog të huaj, apo trajnime nga më të ndryshmet për cilat ata ka nevoj, apo ndajnë përvojat e tyre mes njëri tjetrit. Këtu jemi në laboratorin e masterit të trajtimit automatik të gjuve, të diplom të dy fishi kemi me Universitetin Francez. Ky master synon përgatitjen e studentëve në trajtimin automatik të gjuve, krijimin e bazës të dhënave për fjalor elektronik, për krijimin e programeve të ndryshme të mësimdhënies. Në qendrën multifunksionale aktualisht nuk ka shumë student, pasi jam me sezon provimesh, por ne takuam studentin e vitit të parë të degës italishtes, Endi Sulaj. Qendra shërben më shumë si pikë mbledhje, qendër multifunksionale për të gjithë studentët, ku ata mund të vinë një moment që janë kanë pushim midis orëve, për shembull, ose mund vinë të socializojnë me njëri tjetrin ose edhe për studimet e tyre që mund të kenë nga një lëndë në tjetrën. Nisma e fundit që ka kryer klubi jon, ka qenë në bashkëpunim me klubin e vullnetarizmit, ku salla jonë u përdor për mbledhjen e ndihmave në mënyrë që t'ia dërgonim sërish në fund, domethënë tek ambasadat turke, dhe cila ajo do i çonte tek familjet e goditura në Turqi më vonë dhe në Siri gjithashtu.